Gjithkush që nuk e shet ullës votoj, le mos votoj. Po të gjithë njerëzit e arsyeshëm të këtij vendi, si votojnë, si zvotojnë, duhet të kuptojnë se sa rëndësi ka të ndihmojnë çdo kënd rreth rrotull që mund të jetë pak turbull, duke e kthjelluar se kush i afrohet një qendër votimi me mendje të keqe, djeg veten, ju zgjedhni. Sa e rëndësishme është që të informohen të gjithë këta të fundit, se çfarë parashikon kodi penal për individin që prek një hall të vetme të zinxhirit procesi zgjedhor. Sepse jo gjithkush e di që kodi penal është shumë i ashpër në këtë aspekt. Dhe jo që nuk ja vlen të digjesh. Për politikën më kriminale të mundshme që të nxit të shkosh me këmbët e tua në duar e drejtësisë, po që mund të fus edhe në listën e zezë të dënuarve për krime zgjedhore, të cilve do t'u hiqet përgjithnjë e drejta e hyrjes në Shtetet e Bashkuara dhe në Bashkimin Evropian.